Në të gjitha gjyqet ku institucionet shqiptare janë pal, tashmë janë të detyruara me ligj të mbrojnë nga avokatura e shtetit dhe jo nga juristët e brendshëm. Ligji i ri për këtë avokaturë përcakton se si në gjykatat brenda vendit, ashtu dhe jashtë tyre e ndërkombëtare, kjo strukturë do të përfaqësojë dhe mbrojë interesat pasuror të shtetit shqiptar për lidhjen e kontratave publike për kryerje punimesh, furnizim mallrash apo furnizim shërbimesh, që kanë një vlerë të madhe financiare dhe sigurisht një impakt të konsiderueshëm për institucionet, këtu të fundit e kanë të detyrueshme tashmë me ligj. Konsultohen me avokatin e shtetit para se të firmosin. Në çdo ministri do të ketë një avokat shteti me përjashtim të Ministrisë së Financave, Energjetikës dhe Zhvillimit Urban e Turizmit, ku do të ketë atashuar më shumë se një, për shkak të ngarkesës së madhe të çështjeve që kanë për trajtim. Me ndryshimet në ligj, avokatura e shtetit do të shtrihet tashmë mbi të gjitha ministrit, organet e hetimit dhe të gjitha nivelet e gjyqësorit. Institucioni i avokaturës së shtetit u krijua fillimisht në 1999 në Shqipëri.